Projektligji për korporatën e investimeve është cilësuar nga Partia Demokratike si grabitja më e madhe që po u bëhet pronave të shtetit. Në një deklaratë për media, ish deputetja demokrate Jorida Tabaku thekson se drafti është tërësisht antikushtetues dhe korruptiv. Vjedhja gjigande kësaj radhe ka emrin Korporata e Investimeve Shqiptare, një ligj i cili është dorëzuar në kuvend në fund të marsit. Kjo është skema më e madhe grabitse pronave publike realizuar ndonjëherë me ligj në një vend që ka një kushtetut demokratike. Ky ligj, plotësisht antikushtetues, anti-europian, antidemokratik, kundër interesit publik, e bën kryeministrin de facto pronar të çdo pasurie publike të paluajshme në vend. Pa i dhënë llogari askujt, Edi Rama i jep të drejtë vetes me këtë ligj që të përdor korporatën për të shpërndar pronat publike tek të njëjtët oligark ose tek persona të pa identifikuar. Projektligji për korporatën e investimeve ishte parashikuar që të diskutohej në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese, mbledhja e të cilit u anullua në momentet e fundit. Ky draft ka ngjallur diskutime të mëdha edhe në radhët e ekspertëve të ekonomisë.